Hyrja në fuqi e ndalimit të importit të automjeteve më të vjetra se 10 vite, datë prodhimi ka nxitur tregtarët e makinave të përdorur në vend që të importojnë masivisht para datës 40 orë, kur dhe ka hyrë në fuqi ky vendim. Kjo lëvizje tregtarëve tashmë reflektohet mjaft mirë edhe tek shifrat zyrtare. Sipas dhënave të tregtisë jashtme të publikuar nga Instat, zëri i importeve të mjeteve të transportit gjatë nëntorit, muaji i fundit kur mund të importonin makina më të vjetra se 2009, ka prekur vlerën më të lartë në histori. Muajin e kaluar importuan rreth 5 miliard lek mjete transporti nga 4.6 miliard lek të muajit tetor, pra një rritje 8.7% dhe nga 3.6 miliardet e nëntorit vitit kaluar një rritje me 38.8%. Një shifër e tillë nuk është regjistruar asnjëherë ose të paktën që prej 2005-s kur edhe filloi matja dhe raportimi i këtyre dhënave. Ndër vendet që kanë një treg të madh importi automjetesh me Shqipërinë, rritja më e madhe regjistrohet për Gjermaninë me 1.6 miliard lek në nëntorin e 2017-s në 2.1 miliard lek në nëntorin e 2018-s, pra një rritje me 31%, si dhe me Italinë me 664 milion në 1.1 miliard në një rritje prej 66%. Edhe shtetet tjera, si shtetet bashkurat Amerikës, Belgjika apo Austria, regjistroj një rritje të konsiderush. Të dhënat tregojnë qartë se tregtarët kanë shfrytzuar ditët e fundit para hyrjes në fuqi të vendimit të qeverisë për të krijuar stok të makinave të vjetra. Nga data 20-tore e këtij viti, është i pamundur importi makinave më të vjetra se 2009, vendim që do shkaktojë një rikonfigurim të tregut të makinave të përdorur.